أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Fillimisht Allahu e shpërbleft vllahun ton Muhamedin, i cili u bë sebeb për këtë iftar dhe këtë ndej. Inshallah Allah e pagun me të mirën dunjë e ahiret, jarun evlat inshallah jep bereqet. Se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka mësuar dhe ka thonë: "Men sana ileikum ma'rufan fakafi'u." Kush po bën një të mirë, kthejani. Ka thonë: "E nëse s'kemi me ja këthyna me vepër, që ka me bo? Të thuni gjezak Allahu khajrën, Allahu shpërblet me të mira." E thot, e nëse ajna këta neve me i jakum, edhe ju Allahu shpërblet me të mira, thot, dua për dua dhe i metët se vapi ati që ka bo vepër. Kjo hadithi për nga mele sallallahu aleyhi wasallam në mëson disa gjëra. E para se nuk krahasohet fjala me veprën. Gjëra vepra mbetet më e madhe se fjala. Edhe pse vetë fjala është vepër fetarisht. E dyta, se muslimani duhet me kon mirënjohës ndaj secilit që e bën një të mirë. Dhe kur nuk duhet më tregu mendje madh ose bukshkel. Me ja mohuet të mirën që e ka bë ose me injoruata. Dhe e treta, do thot mirënjohja më e mirë është që njeriu të mirë me këtë me të mirë. Sikur se më thonë, thot Allahu subhanahu wa ta'ala, hel jazau al-ihsani ila al-ihsan. Shpërimi i të mirës është vetëm se e mira. Kjo ajet ka të bënë me raport mes Allahut dhe njerëzit, por përgjithësi, të mirën do ta kthejmë na me të mirë, veprën e mirë me veprën e mirë. Po e katërt ose pesta gjithashtu është nëse smundesh mja kthy me të mirë, sepse dallojnë kategoritë dhe shtresat e shoqërisë, atëherë s'paku mos harrojmë bëjmë dua për njëri tjetrin. Që të lutim me Allahu subhanahu wa taala për xhejr dhe të mirë dhe bereqet. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka mësuar që kur shkojmë dikon mysafir, edhe ham buk, me thonë barakallahu leke, Allahu dhash bereqet fi ma razaqakum, na që ka dhënë furnizim. Ose duaja tjetër ku na ka mësuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thon aftara indukum musaimun wa akala indukum al-abrar, hangshin burrat e mirë ushim te ju, hangshin iftar agjëruesit wa sallat alaikum al-malaika, dhe melaqet do thot u lutshin për të mirat dhe bereqetet e juve. Kjo tregon se raportet e besimtarëve ndërtohen mbi kontributin e ndërsjellët. Edhe shoqëria islame afrohet edhe ngjitet njëra me tjetrën duke u mundu se cili me dhonë kontribut kashit tjetrit, kuptimin dhe dhëtë mu kujdes ndaj tjetrit ma shumë se ajnë ndaj teje, që të na është e kundërt. Pa të kësisht të na shumë ere kemi qef aj me më këshirë mu mirë, e une kur mësë me akëthia të mirën me të mirë, mësë me kujdes, me ndjenja, me shërbime, me angazhime. E smalë që është një e kështo. Nëse ti veç merë e kur sjep, aje nuk zgjatë që. Raportet ndërvlaznore forcohen duke se cili e pasgalje për tjetër, duke se cili kontribuen në raportet e tija me tjetër, duke investu në raportet e tjetër e tija me tjetër. Kuptimin që t'ja kesh gajle, mërzitesh kur ka ai probleme, të gëzohesh kur ai gëzohet, të dash ndihmë kur ai ka vështirësi, të zgjatësh dorën kur ai ka nevojë. Edhe kjo është vëllëzëllik i vërtetë. Dhe na si musliman dhe si aktivista kemi nevojë që këto raporte me i kultivu. Kemi nevojë që këto raporte me i shtu. Edhe me i forcu. Siç ka ardhur në hadith pejgamberit sallallahu alaihi wasallam të bëhemi siç na ka treguar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ku ka thonë el-mu'minu lil-mu'min kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'dha, besimtari për besimtari ndon ndërtesës ku rënitën tullat njëra me tjetrën, o shabaka baina asabihi, dhe i gërshet e gishtat në këtë formë, domethënë që lidhet rjeti edhe të forcohen raportet. Pse kjo? Sepse puna islame
kërkon një bashkë veprim të shumë njerëzve. Udhiqet nga ata që Allahu ka dhënë dituri fetare, pastaj i bashkangjiten karavanit, do më dhënë pjesa tjetër e shoqërisë, ku se cili me nga kandi vetë edhe nga mundësit e veta e ndimon. Si që kam hadith për pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ma min nebijin, illa wa kjane ma u havarijun, se gjdo pejgamber ka pas me veti njëzi që e ka ndihmu. Që e me kuptu se nëse pejgamberi Allahu dhul gjelal ka pas nevoj me ndihmu dikush, i cili ka pas të gjitha aftësit në nivelin më të lartë të mundshëm kualitetit, diturin e ti, edukatën e ti, sjellin e ti, mënyrat e komunikimit, në jetin e ti e kështu më radhë, nëse ai ka pas njerëz, ka pas nevoj për njerëz që e ndihmojnë, në thirin e ti, atër shka mbetet për ulemat e hoxalart e imamt e djetart që vinë pas. Do të edhe ata sigurisht që kanë nevoj shumë për njerëz. Kështu që thirja islame ka nevoj për gjemat. Si që ka në hadith, si që ka në ajet kuranor, ku Allah hodhë gjatë thatë, waltakun minkum umme. Le të ketë për juve një ummet, një grumull njerëzish, të cilët thrasin ka e mira, urdhojnë të mirë dhe ndalën nga e keqe. Andaj nuk bëhat thirrja individualisht. Edhe pse ka momente dhe raste kur fillon thirrja individualisht, mirë po gajla ummetit, ose thirrja në nivel të ummetit bëhat në gjemat. E gjemati për me funksionu mirë, dhe me qenë i afru njëri me tjetën dhe i lidhu njëri me tjetën. Dhe në këtë afërsi, normalisht ka pengesa, vështirësi dhe ka përparësi. Vështirësit janë se, sidomos të na shqiptarët, është shumë vështirë me u koordinu. Se cili me marë një punë me sos, e tjetërën me marë tjetërën, e të ka tretën, e të ka tretën, me mbush atë bëshlëqën, bëshlëkun që e lënë se cili për neve në më thonë tjetër. E dyta, e kemi problem më urendit në kjerarki. Më ditë kush është i pari që duhet në dëgjuar, pas e kush është pasatik, pas e kush është i treti, edhe me ditë me respektu dhe me ndëgjuar për me edhon kontributin dhe mundin, pa na pengu se është x apo y i parë. E të në zakonisht kjo, vjen shejtoni dhe na e bën çështje. Pse ti ai pari kur unë më mirë se ai më e bë. Po ti re, dëgjo, respekto të parin. Nëse ai dështon, lodhet, mos vitet vjen rreni ty. Amë të ti erëzon atë, edhe don ti me hip mendin e ti, edhe ai që është rrezuar ka më nejt me ty. Se njerëz nuk janë me laçë. Edhe njerëzit domthon i ka vënë ajo që ka vënë çdo njerëz. Tjetra është që na kemi inati, nëse për shembull refuzohet propozimi jem, mendimi jem. Për inati atë refuzojnë mendimin tjetër, edhe pse mendimi tjetër është më i shtosh se joti. Na mungon autokritika, vetkritika, vet analiza e mendimit. Mendon se çdo gjë që kemi thonë ti ka më qenë sakt 100%. Edhe s'ka mundsi mundrua, edhe s'ka mundsi domethënë me lëviz. Aradisht do shta e kundër të është e sakë, se mendimi jëtë është i dopt, mendimi dhe është ma i fort. E kjo i nati dhe insistim mendimin personal, pa i dhonë hapsirë, shprejnë tjertë edhe debatojnë mendimin tanë, kryonë gjithashtu të më dhonë klasarizje në atë grupin e punës. Pastaj kemi hakmarje, që është gjithashtu ves i keqë, që e kemi na fatkesisht në më dhonë, nëse sot mendimi jemë u hodhë poshtë, dhe u shpallë si pavlefshëm, nesër unë do të hulumtojnë me çdo kusht t'ja hudhi poshtë mendimin tjetrit, edhe më të bëj që të fitoj e mendimi jam e joj ati. Edhe t'i gëzona dështimit ati, si kurse ju gëzu a i djej dështimit të. A realisht, në më dhonë ketë na imi të barabartë, mendimet e gjithë janë barabarta, dhe qëkoj e me e mira, me e vlefshme, me e sakta, me e dobishme, s'ko lidhe se kush, mi afton që ti e pjesë e grupës punës, ti e mërë se vapin, ndesh e dhaj mendimin ti, ndesh u refuzu mendimi jot, edhe u boja e puna me atë grupë, ti kemi morë edhe se vapin edhe lavdin, se kemi në grupë i juve e boni, edhe pëse së është mendimi jetë, jot ajnë është ta.
Mirë po fatkesish, shejtani punon dhe më dhonë me këto armë të vetat dhe kryon dhe më dhonë probleme në mesin e gjematit që normalisht nëse shtu vazhdojt me revanshizm edhe inati edhe refuzim të mendimeve ose i dhërim për refuzim të mendimeve a i gjemat nuk zgjatë shumë. Dhe më dhonë, vjen një ditë momentit dhe të tëre u lodhëm se cili. Shumë është më nësin këtë rast, dhe më thonë, për me rujtë këtë kompaktësi, dhe më sinceriteti, njeti i pasër dhe dëshira për të prapë të mirën. Që tre komponente, sinceriteti për Allah. Njeti i mirë ku minë këtë punë thjeshtë veç për me kontribu, për me ndimua. Jo më udhëgjë valën, asë me marë lavdin, me njetë mirë. Edhe treta, e bëj këtë punë me përfitu njëzit për kësaj punës teme. Jo për përfitime personale. Gjdere kur do të futet në grup, dikosh që se ka këto parime, as sinqeritetin, as njëtën e mirë, as dëshirën për t'i bo mirë tjerëve, për përfitu të tjerët, atërë kam e fillu me plas a i grup punë. Nuk plasërën e parë, kam plasërën e dytë, nuk jo dytën, tretën, pesën, gjashën, njerë kam e plasë. A kur ka, dhe më dhënë sinqeritet, kur ka njëtë mirë, edhe kur ka, dhe më dëshirë për të përfitu tjerët, atër gjdojrë këna me gjithë në arsujetim për mendimin tjetër, gjdojrë këna me gjithë arsujetim për gabimin e tjetër, se mundët në punë, kur je në atë presionin e punës, mundësh me thonë një fjalë gabim. Pse? Se na fatkesisht nuk kemi të eduku mu kujdes për fjalët, si kujdesi një për dukjen, për shemë. Se e bëgjët kulturës komunikimit, foli për shqiptarët, për gjësi, dhe veçarish për neve. Fatkesisht nuk kemi një kulturë të rafinerume, do më dhonë, nuk kemi një nivet nalt, për shumë që edhe kur t'i dhënosh, ta thysh një fjallë të mirë, be Allahu të bekoft. T'i dhënumi je, a më vese me thonë me sha, me thonë Allahu të bekoft, bëshdoha. Unë e kam një burteze, Allahu i dha shnetet të mirë, a i, do më dhonë që 40 vetë se një funa, i kur nuk e largon bigojës, Allahu të bekoft. Do më dhonë, është kjo lutje shumë e mirë. Allahu të bekoft, edhe kur nervozohet, edhe kur bën shaka, edhe se edhe Allahu të bekoft. Dhe ma Allahu të bekoft. Lind publik e bordor, ama është shumë se një mira, kupton. Edhe për shembull mua më ka mbet në hatër si fëmijë dhe vazhdoj me pas parasysh këtë lloj komunikimi, që tani për shembull zakonisht kur i dhnomin atë medikan e shajm, për shembull ata që janë pak më ka goja më të pist, e shajm kështu me të parën ka nona, ka baba, ka në 7 breza, apëton, të poshtë. E ata që janë ma tërbija, fatkesish kemi në gjëmatri që i falin 5 vakë namaz, dhe në që i gojën e kanë, dhe do të si snalë, në dhe. Që i kanë erë, për shemblë, me pas mund si unë si hoqë, i kësha rejnë që tekë, adin, do të gjemë të ri, adin, po, i dhënohëm, ma se ne zduhet me i rejnë se i gini kejtë, për që, e për para, gjëllat i kanë rejnë të lejbë, edhe, ka pas fajde pja asaj. Edhe Talebja se gjek gjallë në zjallë më gjenimit, edhe o qërë, se ka eka si kletin, a? Si? Ato të lebet e volë. Po dhe po ato të voglë, të vajë. Jo ato që kam voga njështë e pas vjetë, atër. Ajo qëtu? Ata që janë pak matë kujdesën, në malkojnë. Edhe, unë e të regohet e vlasnime një ditë, që shtu në kufi një problemë, ishte Ramazan, dhe më dhonë, në zete, Ramazan, e lovje, se në problem, dhe më dhonë, në basë fetare, dhe. Edhe, kur mu boja i zullon, pa dhe si, thash, tanemi, thash, subhanallah, Ramazan, thash, po bëjt, do Allah e u zoftë. Edhe pse mund kushtoj 100 km, që ajo, që ajo problema, dhe më dhonë, edhe argjim naftë, edhe argjim kohë, edhe, dhe, lodhje plus, ama, Ramazan, thash, s'ka hi jeti si musliman, dhe, me nem, me malku. Thash, Allah e u zoftë. Ai kur të zohet ai, për shembull, ai do i dhënohet vetë ma shumë ma dhebën që ka bërë sa une. Edhe kjo, ku ta shofsh është edhe si ndëshkim për te është ma i malë si sa me e malku edhe do më dhënë nuk fiton kur gjopja saj. Po, e du të them se do, na kemi nevojt për me pas një kulturë komunikimi pak ma të rafinerum që edhe kur jemi impresion të punës, për shembull, jetu e pastur gjamin, edhe ki thirë ti 20 vjet a mardh me të një muat, 5 kanë ardhë, edhe ta është për shemo vakti nuk mrin. Lidush për një orë me sos e fillon namazi. Me 20 vete e kështë sos, me 5 vete se në sos. E ta shka ndodhë të nga shqiptartë, më njëtë nga vlonë gjakë, hoppa, sen, temperatura. Edhe nisimi tash, që, shaj atë,
në mod që e vlaznia, që e gjemati, që e shokë, që e... Jo, be vla. Atë kanë ardhë 5, bismillah, heq. Vazhdo 5. Allahu dhu gjelal, vese me do se vapin në apëto 20 veta, e kalon 5 veta. Shumë është me nësi qasja pozitive. Du thëmë se, për me punun kolektiv, në gjemat, do më thonë, në grup, ka nevoj pas sabër, edhe mirë kuptim, edhe arsyetim. Kjo s'do me thonë, ka nevoj me pas qka, thash mirë kuptim, arsyetim, sabër. Kjo s'do me thonë, na me e toleru gabimin, se këtu ka dalim, mes mirë kuptimit, arsyetimit, edhe kritikës konstruktive. Në përsi du të debatim, për shumë një gabim që ka ndodhë, një lëshim që ka ndodhë, një gabim të hapa që ka ndodhë, në renditjen e punëve. Në do të debatim, ama asesi me njetë keqë, asesi me prapavi, asesi me fajsu, ose me zonë gush njërin, ta shë zonë gush ta shkri për toke. Jo, thjesht na, kejtë bu edhe une me paskon vendan, nështë e kësha gabu e. Ama pse ku më gabu une, ose ki gabu ti, zduhet me shku në dam të punës. Andë na kritikohemi, debatojmë hap, i prekim pika dhe më dhonë, edhe pse është varë, e kur të është varë, me prek dhem, a më di pa e prek se në qëronë. Por, kur është me njetë mirë, kur është pa prapa vitë keqe, kur është me qëllim ndërtimi, zemrat vetë vetë ju e kuptojnë mirë, edhe arsujetojnë. Edhe nuk lejojnë shejtani me hynja atyre. A më kur ti ki pakës, dhe më dhonë, komplekse, a i tjetin është da ka pak njetën të këshia, edhe ajo pas të shëndrojnë në keqë kuptim, pas të shëndrojnë në idhnim, pas të shëndrojnë, dhe më dhonë, në largim për i punës. Edhe kush humbi këtë rast, humbi edhe ti që u largove, edhe grupi që ti u largove për grupi. Të di anë të humbi, nuk është që një në anë. E pra të na duhet shumë, dohon, me eduku vetë vetën, me qenë vakisht durueshëm, si dhe mos aje që ka marë procipën me punu me grupë. Me konë durimtar, me konë gjakftoft, munis për maraton, për vijat gjata, jo për, dhe më thonë, shprint 100 metra, munis për vijat gjata, Allahu dhu gjelat sot ka nderu për shemëll mu marrë me pastimin një gjamije. Ama ti dush me koni përgaditun psikikisht, shpirt nisht, që nese nëse ka nevoj me marrë pjesë edhe në gjihad, ku i pët jeta. Ti nese me koni përgaditun me udheq edhe shtetin. Kur ti i pët mundësia me udheq? Shtetin. E kjo ti tjep atërët, qka tjep vullnet që ti me vazhdu. Sot dështë ati i e konë dhe më thonë, ke pastru gjamin, ose për shembull vllaznia ku kanë hëngër buk ti ka ardhur reni mi pastru end për shembull. Edhe dikujt për vllaznive i vjen mërzi shembull me ardh reni, don ajde apo i pastron ti end. I vjen i natë, i dhnohet, më thon ti po. Nuk është punë keqe me pastru end. Rabi ibn Amir radiallahu anhu sahabe i pejgamberit sa ka qenë pastrues i kualve. Ju e dini se kali kur rin në ngrash, kur rin në nahar, bëhet me bagla, me bajk domon trup. Edhe janë ato kranat e hajvanatit, do më dhonë që i krejhin me i pastru. Dhe bi Ibn Amir qatë punë ka bon. I ka pastru kualt e muslimanve, dhe. Shumë mi dhonë dikujtë blazni vetonë, dhe të pastru e që këtë kalin, dhe. E din vetën në nëshmum. Se po më nëshmum të i muaj, si do mos me pas fakultet, dhe. Se si ishte me pastru. Kjo ke pastru. Kjo ke pastru. Po vetëm si keq për ata. Edhe çka po? A është punë që do të mësosh dikush, ku ti vjen rreni? Ta kryej atë. Edhe pastaj çaj njëri, kjo u bë emisar, domethënë, pra emisar i umetit islam tek perandoris, i perandoris më të madhe në atë kohë. I para mendoj, domethënë dash na më marr një në gjuhën e Shkupit me fol, me marr një njerëz që punon në higjienë komunale në Shkup, në komunales që i dhejmë edhin, një njëri që punon një gjenë komunale në Shkup, me ato katlëkat, kombilizonat e kaltra, dhe më dhonë, pastrimin e udhve që vërën dhe mbredhin e bërloqeve, me i thonë ati që ti amanet shko me fol me Obaman, ose me Putinin. Shumë, kjo, sot është e pa kuptim, dhe më dhonë që në të tjaj, në vetë i shkajtë të forë, si ka mundës jaj me komuniku me një për Andorra, e pa mundë shumë. A ma shikoni të musliman, pëse se aji se ka zgjedh punën, që së do më thonë pëse e ka një pa aftë i ka pasru kualë, po që ati ka ardhë reni me punën, bo që atë punë, e ka punë, s'ka punë, ku të më qëjni muhe, në shërbim të islamit dhe të muslimanve të bëj. A ma, para mundë, aji njëri nesër bot e emisari u metit, kjo është punë e madhe, edhe flet fjallë që historia Allah i registronë.
Ato fjalë që kam mësuar, çdo fjalë për fjalë pejgamberit sa më thosë ai përmend, e din ku shkoje. Po ka thonë ti shko thirrën Islam. E si metodën vetë ka zgjedhur ai. Ama i ka thonë fjalë që Alana 1400 vjet ai përmendim apo. Edhe jo vetëm, po historia mbani përmend se janë fjalë shumë vogla. Pse se s'ka prituaj me vonë punën e vogël. E tash dikush me vllazërim më bën, ja un jam më i madh se me vogël këtu. Tu më nuk kështu ti kemë me të prerë i vogël. Për kemë me të vogël. Ama tu thon s'ka problem, ku të thënë musliman që ti? Edhe kjo është vërtetimi i asaj që thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për muslimanin e mirë, thot muslimani ku ta çon? Ndesh në krahun e djathtë të ushtrisë, krahun e djathtë, ndesh krahun e majtë, ndesh krahun e majtë. Ndesh vjen e parë, vjen e parë, ndesh prapavi, prapavi. No, nuk bën problem. Ku ta çojë, domodin komanda aty shkon. E kjo është një rregull që na duhet shumë mirë me kuptue, me thith, domo me përjetu. E pastaj edhe realisht domodin kada më bë terbien te na edhe tri që vinë pas neve, me mësu terbie. Se ta ti ki bo 10 vjet, 15 vjet, 20 vjet në Islam. Ka nevojë që ai që ka uzu mas teje 5 vjet apo 10 vjet mas teje apo 15 vjet mas teje. Ta ulish edhe t'ja marrish për dore për kaj t'ja mësoj shërenit. Që ditë ai për shembull kur vere hoxha, jo pse unë jam hoxh, po më mësu ren. Kur vere hoxha ai jo më ishri kon para ti, atë edhe mos më e dit me respektu, po, me u mësu me respektu hoxhën. Me dit me respektu matë vjetrin. Me dit me respektu matë diturin. Me dit kur me fol, me dit kur mos me fol, me dit kur me pyet, me dit kur mos me pyet. Që të krijojmë na rrenet të edukimit. Edhe përvoja tona mos të jesin mbylluna, të paketuar, por të shpërndahen edhe të përfitojnë edhe tjerët pjesa. Mendoj se kjo është një porosi shumë më rëndësi që kemi nevojë na në rrethet e ngushta, sa kemi parasysh, nëse dëshirojmë që domosdoshmë punët tona të bëhen afatgjate, se nuk është më rëndësi sasia. S'është më rëndësi sasia. Sa është më rëndësi që ajo që bëhet si duhet. Për shembull, çka ne e përdorim edhe si shembull, si fjalë urtë popullore. Çka duhet ajo lop që t'i jep 20 litra tomë dhe në fund i bie me shkel me 10 derë. Çka duhet? 20 litra janë shumë, se jo çdo lop jep 20 litra tomë. Amë në fund ajo derd. Nuk e po harë kush. Andaj 5 litra 10 mi dhon, ama fitojmë pesaj, ta pim na është më mirë se sa 20 të derta. Edhe na si domodin si grupe pune, duhet më kujdes që të bëjmë punën mirë. Me nder, me respekt, me faqebardh, me edukatë terbije. Që në fund, kur t'ja bësh një shërbim dikujt, më thonë, Allah o që përbërit, vallaj, më kishti në borç, le shërbimin, po buza jote vazhdimisht në gas, vazhdimisht e busqeshën. Se qka duhet t'ja e sajgi, ajo nder, kur ti më rollt, se këshin fëtyr heq. Qka thot, për shumë t'i misafir me pas t'i esh në shpi, i shtronë bukën deri në gjoj që i thejme na, që me tanat mirët, ama me më rolla, ta të falim dire, s'pa më hatë buka. Se kërkosh nuk vjen për bukë, dhe më thonë. Sa vjen, dhe më thonë, për respekt edhe për nderim. E janë këto mabete që këna ka nërë në punë, për shemëll t'i bën inqizimin e derësit. Pa lokalizu mabetin. Mirë për një vetën që ti tash, dhe më një gjdo sen, për ti e një pjesë e punës. Unë e mujë me gabun dhe i teje, në gjemat mujë me gabun dhe i teje, po edhe ti mund është me gabun dhe i dikujt. Na duhet me gjithë mirë kuptim, edhe fundi fundit duhet me pas vazhdimisht një dashamirësi edhe një zemërgjërësi. Se këtë imi të bënë shërbim të islamit. Shërbim të saj feje që na dhe i përkasim edhe punojmë edhe luftojmë për te. A këtë muna me gabuna, asë ku shpeneve, së është jam nëstum për i gabimit, se na imi njerës. Po ka musimës me gabu kure. Por kur kemi na dashamirësi edhe kur vazhdimisht për shemull jemi qetë edhe hulumtejmë zgjidhjen, dhe nuk ndalemi te gabimi ose problemi, na atër mujnë në mes për para. Po ndryshe, do të na kushton shumë neve kjo me edhe mos u ndal, es për para. Ka mundësi me ndodhë probleme, të lashe, vështirësi, ndodhin, jetë ashtu. Për shembull, ti punu ti, prishet kompjuteri këtë. E ta shka, këm pas shumë materiale, ki pas, nas mujnë na munon, me ecë. Aja ka shku, ta shë ecin për para. Mës me pas prish, ma mirë ishte konë. Ama da së mujmë na me vajtu 100 vjetë atë punë, shkoja e punë, eci për pare, ka alternativa tjera. Do të luftojmë, do më dhëmë për të kriju, për të abo simpsim atë citatë. Po i përmenu shembujt nga jetë e përdiqme që neve nga ka ndodhë. Mirë, për nuk i kam qëllim atë rast, i kam qëllim, do më dhëmë, se mundet me ndodhë, shumë herë, për shumë qështje. Në shumë organizime, gabime në gjashme, gabime, do më dhëmë, të për afërta me këto. Ama ti,
Por shembull, s'mundesh ti më udhnu për shembull me shokun tan në aksion. A diskutivem, por shembull, se tash çdo aktivitet që i bëjmë na, me grup është një lloj aksioni, apo. Ti para mundon me shkon gjihad, i nis në aksion e udhnu me shokun tan, edhe unë vallai po kthena prap. A diçka po anti bon gjuna të madh. Se ki ik pi betejës apo ta. Edhe këtu tash na jemi shok, unë kum gabu, tazon, unë i kam fajt, unë kum ranu me fjalë. Mo ti s'ke ardhur për mua, ti ke ardhur për punën. Ti ke ardhur për qëllimin. Tash duhesh më ndërua dhe mua gabimin tëm, sjellën të vrash teme, gabimin tëm që realizohet puna. Nesër pastaj unë a kërkoj falja, ti kërkon falja, unë pranoj gabimin, asën korrigjohem edhe ndreqim. Pra tham unë shumë është më rëndësi kjo punë. Kjo është mohabet që ka të bën vetëm me neve që jemi domthon aktivista dhe punojmë për të bërë shërbime muslimanëve që ta njohin fenë si është më mirë edhe ta përjetojnë fenë si është më mirë. Tjerat pastaj domon ka dal ka dal të gjithë na domon edhe bëhemi dëri më shumë, edhe me provojmë më shumë, edhe piqemi më tepër, edhe vetë jeta pastaj dashnë e padosht mëson domthon se si me të kalu krizat edhe problemet. Inshallah Allahu xhelal ne bereqet në gjithë punët tona që e bëjmë, ne jep sinqeritet në fjalë dhe vepra, ne jep mirë kuptim domthon edhe falje të gabimeve eventuale që i bëjmë, se njëri pa gabime nuk ka, mi po zemërgjësia jonë është ajo që neve në mban gjithë bashkë dhe funi fundit pasaj të mirat e punëve tona që i bëjmë, në majnë me bereqet edhe në dunjojnë, insha Allah utala, e shojmë edhe si shpërlim në ahiret. Nëse ka dikush në pyqe, rrëth temës veshëllin, se... Po gjaban i titje. Nuk e bëjmë na veç se duhet material, po e bëjmë nëse ka nevojë me pyet. Diçka që as e kemi të qartë ose që për shembull është thonë shkurt e ka nevojë më u zgjeron shalim don. Kjo është qëllimi se pse i duhet dikujt material. Nuk e bëjmë pa punë. Rekordi është mastiko çon. Te falënderimi e njerëzve thotë. Bash, nëse dikush ta krijë punën atë ti thuaj sa po më lagojnë, Allahu shpërblet. Ose ki problem ja shpreja ta. Po është ma mirë mësë mi thohi se Allah është vëlletit bëjsh do për ta... Jo. Fillimisht dëmëllon, muhabetet që prejnë fytje për pjetë pa pas element e zemës, nuk shpërblejnë të Allah Hadhu Gjela. Por përsëri them se edhe që ajo është ma mirë se sa hiqë. Pse? Se spaku pala që ti ta ka bëtë mirën, spaku aj e një një farloj satisfakcion, një farloj kënësia. Se kjo për të adikë aty. Edhe të ti në shtatu formalisht edhe si përfasisht. Spaku kriot një nivel i kulturës edhe pësë është artificiale. E pasaj du të me korrigjuat pjesën në mëllon aj të citë është bo e mira. Që më sabën për që e faqë, asë për spontanitet, asë për të më thonë bon ton, për të bon për Allah, se kjo është obligimi muslimon që këndaj muslimon e qëtë. Që po thosë nuk? Pra titujve bombastik, o zonë, YouTube, konkretisht e qaneli audio në shkurt, që fa këshilë e ka? E kemi bisedu në këtë tem disa ere, në të bime ndryshme, dhe kemi shqaru se nëse titulli bombastik vendohet vetëm për tjenë bombastik dhe ekskluziv ose interesant, po përputh me përmbaqen e landës që është mrena. Atër është mashtrim. A kjo ndodhë nga zëtari shumë. I vëndodhë një titull lartë, në më thonë, bombastik edhe interesant, edhe kur ti nalësh me lezu shkrimin, s'ka lidhje shkrimin me titull në spak. E kjo është mashtrim. A kjo fatkesish nga zëtari ndodhë shpesh. Edhe kjo nuk duhet me ndodhë të muslimantë, se është mashtrim. Ama nëse titulli që është lartë, duke pas parasysh vedijen, kulturën, nivelin e informatave që ka, do më thonë, të rinia jonë konkretisht, dhe duke di se titulli bombastik tërhek vëmendjen e rinis, djemve dhe vajzave, dhe përputhet me brendësin që e ka mrena, ajo pas të sot edhe është letë verifikohet, se shikohet pej numrit të klikimeve ose numrit të lajkimi, do më thonë. Atëherë, besoj që kjo nuk është gabim, e para se është e sakt, edhe e dyta, do më thonë, është një prej mënyrave të oratoris ose elekuencës që ka ligjërusi, për shembull tash ti nuk je ligjërus, ti je montazher ose je për shembull thirrës islam nëpërmes internetit, nëpërmes video materialeve. Edhe ti s'ke elekuencë të folurit, ama ke elekuencë e vendon një titull që e tërhek domethën opinionin e njerëzve me të dëgjuar ose me përcjell atë material që don ti.
Atëherë këtë rast nuk mendoj që është gabim, është e sakt edhe është e urtë, madje llogaritë si aftësi. E tash ndoshta dikush, sepse ka këtë aftësi aftën, ja ka zili tjetrit, edhe domthonë e llogaritë si veprim të keq që ato të gabume, besoj që nuk është qëndrim i sakt edhe i shëndosh. Allahu e din më së miri. Zoti s'ka çështë ndaj atë kohë. Po ato puna e ys edhe ës, ato janë probleme dhe më thonë lokale që i kanë shqiptarët. Po shumë dikon, zdin me vohë dalimin e gjës edhe gjës, qës edhe qës. Dikon, se mdojnë ën edhe ynë, të janë probleme që i kemi nasi shqiptarët. Diko që ka këtë problem, diko që ka këtë problem, kërësore, dhe më thonë, duhet me korrigju, gjuhën shqipe, duhet me korrigju, me forë sa më fasë, sa më mirë, kjo, pa dyshim se është gjë e duhur. Po vaznive, për cekë e forëzit, që duhet bashkë në duhet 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 duhet. Ramazan, për shembol, do të një vla këtë i rifta. Dikush mungon, dikush i dhrohet, dikush vetë. Ja, më i dhno këtu s'ka hapsirë, të mund se punë, se thia një iftar është e para punë personale. Edhe kështu që është krejtë e jashtë të gjitha normave, dikush më i dhno dikujt, pëse se ka thirë një iftarën e vetë edhe atë. Të është përgjeti. E dyta i mundet me pas qeve ka haru. Edhe e treta, për shembull, në vendi, rrethonat ekonomike, rrethonat domethënë hapësinore nuk i lejnë atij mi thirr të gjithë. Mundet ai më thirr, mundet mos më ardhë, s'ka kënd më ardhë për shembull. Na vjen ku ka thirr. Kështu që këtu ne nuk ka hapësi domethënë i dhënimi në si rase tregon domethënë nivelin e ultë komunikimit me njerëz edhe të kulturës komunikimit me njerëz. Kështu që më ka zemër gjon, po në fundit thirr, elhamdulillah, e ka bën mirë, po thirr e drejta e tij është, po në fundit buka është e ti, nuk është e jotja, kështu që po nëse e thirr dikant shok të afër, e dikant se thirr për shembull, mundet me kon e qëllim, për shembull se unë kam një sofër për njerëz të caktuar. Edhe i kam zgjedhë për gjemati 3-4 veta me qenë atë sofër, për shkak se muhabeti ty në vedha ty me mund përputhet. Ama me i thirna, dhe kjo ndodhë shpesh si gabim, për shembull, i thirti një sofër, 7-8 njerës për komunikim me ta, për t'i afrue, për të folë mbi islamin, për t'i tregu njësa regullë islamit, edhe i thirë 5-6 vlazni tjerë. Edhe shka ndodhë, tash muhabeti, në vese mu shëndru muhabet konstruktiv, për t'i thirë ata në islam, për t'i tregu vlazni islamit, shëndruat në hajgare. Se këta 7-8 vlazni për ditë bashkë, edhe vazhdimisht bëjnë shaka me zveti, edhe atë ditë në atë sofrë nuk e kuptojnë mesajin dhe qëlimin e një koqirit asaj sofrë, edhe e shëndrojnë atë muhabet në hajgare dhe shaka, edhe e prishin këtë planin këti një koqirit. E kështu që ka njëherë dhe ajtë detirohet, do më thonë, mes me i thirë gjithë, për me thirë 2-3 veta që mujnë në dhonë një kontribut intelektual, modest, konstruktiv, edhe mujnë me bo muhabeti pak më të pasun me argumentimet e tyre ose sqarimet e tyre, edhe kjo është këtë në regullë edhe është arsyshme, kështu që nuk duhet as pak me ujithnu dikush në mëllë me kësi gjona. Pa që, për liftare që për organizojnë për politikanë që së që dërrojnë, të kur kite? A me shkut të... Shko, fillimisht veprimet për me qenë pagume për Allahut, shpërblyme për Allahut, me qenë sinqerta. Kjo është e bërket raportit të ati, një koqirit të ati, iftarit dhe Zotit. Se nuk e bën sinqerisht për Allah, i sfiton kur gjënë për jasaj. Mirë po në anën tjetër, shtrimi i këtyre iftareve është dëshmi dhe argument se ata me pas mundësi ndoshta se këshin shtru atë iftar. Po përshkak se populli agjeron edhe shtrimi i iftarit është pjesë, është bo pjesë e tipareve të shoqërisë tonë, atëra e shtronë këtë regonë dhe më dhonë presionin që ka islami në rafshin politik që ata s'mun me të kalu, dhe kjo është dëshmija dhe argument i mirë. Ta shmetet pjesëmarja jonë ta, vlerësonë se cili njeri dhe më dhonë individualisht. A ka mundësi, për shemë ta shtu dalon, në më shtu dalon hoxha me mërë pjesë, dalon gjemati me mërë pjesë. Po, do të më analizu gjdo rast, veç e veç, sepse çdo iftar, domethënë çdo një koçer i ka ato prapavia dhe bagazhet e veta. Ndoshta dikon është obligativ me marr pjesë për shkak ndikimit dhe dobisë që ka. Ndoshta dikon është mirë me marr pjesë, se dam nuk ka po mund me ndiku pozitivisht. Ndoshta dikon është gabim me marr pjesë, se pjesëmarrja jote legalizon ose legjitimon një gabim tjetër që ai ka bërë përpara. E kështu më. Në çdo rast duhet të analizohet vetë çevesh për mi dhon një konkluzë ose një çendrim të saktë të shëndosh.
Ka me ndonë në rrafi, 3 desi. Qatë kështë të thonë, ndoshta dikush i dhënohet, one, ndoshta dikush i dhënohet, se ka thënë njiftarë se bën 3 leqet mirë, avdhen, edhe a i sosh njiftarë më uknosh, avdhen, me. E, one i njofë dhe njerëzit që i dhënohen, mësë me thënë njiftarë se jetë kërko amëllësin, avdhen. A thë kusha, avdhen? Edhe që kështë jashta, jashta, më ambejtë. Jashta, rejtë. Në që, respektimi hoqës, a hinë që është në teklitë, që kipo taklitë? Jo, ka dalim, respekt edhe taklitë. Edhe pse... Po, jo, edhe pse, shikoni, tu ka një kesh kuptim shumë të madhë të gjemati jonë, të shokët tonë. I gjithë gjemati jonë shqiptarë, i gjithë gjemati jonë shqiptarë, që zdin arabisht, edhe s'kan nejtë të ulemat me mësufen, janë më kallidun. Ata së një shpëtojnë taklidit, se janë më të tebiun. Asë më qëtejidun, se musliman ndonë tre kategori, më qëtejidunët, më qëtejidjet, ulemat. Muslimanët ndonë tre kategori kryesore. Mushtejdet janë ulemat që nxjerrin argument, që nxjerrin dispozitat fetare për argumenteve, direkt për argumenteve fetare, për ajeteve dhe haditheve. Atën ulemat e mdhej, imamët dhe të tjere djetarë në botën islamet. I kemi mutebionët, ata që ndjekin qëndrimet e djetarëve, mushtejdeve, duke njohur argumentit e tyre dhe mënyrën argumentimit. Ato janë hoxhallart e vegjës, si na, edhe jonë gjë qështje, po në disa qështje, sepse edhe na, si hoxhallart, në disa qështje jemi mukallit, nuk kemi mutebi. Edhe mbetën muslimant e tjerë që janë mukallidun. A e që ndjek një hoqë për gjallarve që i beson një të rrisë të ti dhe devëshmëni të ti dhe e ndjek në fetfat e tia. E këtu janë shumica dërmuse muslimanve, edhe të na dhe mbot në arabe. Edhe pse një arabi ishen, pa e s'kam së fejnë. Që që këtë të mënun, nuk të ki problem nuk ka të bën me taklidin se na mu kalidin jemi. Se na dikan këna me ndjek, a vëtën për gjallarve. Pra atë na kemi thërgu vazhdimisht. Kjo është vetfaja e ulemave tonë bashkohorë, si Sheikh Albani, si Sheikh Ibn Uthejmini, po edhe imamve më herët. Se cili musliman duhet me ndjek një hoqë që i flenë zemra ati në diturin e sakë që ka dhe devëshmërin që ka. E tash, ku flasim për respektin, nuk ka të bënë me taklidin. Respekti është thjesht punë kulture, edukate. Që ti, jo vetëm hoqës tanë që ti e ndjek edhe bënë taklid, po edhe hoqës tjetër, që ti se ki hoxën amë tonin, edhe nuk e ndjek ndoshta në këtë mesejtë që i thot aj. Amo kur të vere, përshka të turisë që ka, dhe punës që bënë shërbim të islamit, po flasën ku flasë hoxalar, punëtore, sinqerte dhe voqën, nuk flasë e keqë përdor dikush titullin hoxë. Ti dush me drëgu respekt ndaj ti, përshka të turisë që ka, përshka të më thonë punës që e bënë. E kjo është pjesë e tërbijës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që ka thonë, lejse minna, men lem juakir kebirana, o la jirhamu sagirana, o la jarifu li alimina haqqau, nuk është për neve, a që nuk e nderon plakin, nuk e mshiron triun dhe nuk e adin alimit hakin, obligimin dhe ti që ka, ose veni kjo ka alimi. Kjo që kjo nuk ka të bon aspekt me taklidin, ka të bon me thjesht me tërbijen islame, që du të me pasë muslimonin në lidhe me kategorit, që ne përmena hoqin edhe plakin, edhe diturin tjetër, për shemë, du të mu respektu. Edhe këto në qështëri tonë janë të pranishme, mirë po herë pasere rinia jonë, si do mos ajo që është të gjamis ka në riprish të regula. Pse duke mendu se, do mon na duhet me konë këtë barabart njësoj. Ka, se cili ka rendin e vetë, kategorin e vetë, duhet edhe mi adhonë atë rend edhe atë vend që e merito. Po që pëse me qëllisë o gjërarëve sa ju këto fëtë qojë? Apo në fund të ndroleqë?